Trevat e tjera shqiptare jashtë kufirit. Cilat janë trevat shqiptare në malin e zi? Fillimisht duhet shikojmë se cilat janë pikat kufitare të Republikës Shqipërisë, sepse dimë që Shqipëria është një shtet e parta në botë e cila është rrethuar tërësishme me bashkëkombësit e saj. Kemi folur për trevat shqiptare në Serbin Gore, në Maqedoninë, në Veriut Perëndim, dhe sot do flasim për trevat shqiptare në Malin e Zi dhe në Greqi. Pikat kufitare janë Muriqani, Halifotit, Vermoshi me Malin e Zi. Kurse me Republikën e Greqisë kemi Kashtic, Treurat, pra qyteti i Përmetit, Kakavia, qyteti i Gjirokastrës, dhe Qakbota në jugun e Shqipërisë. Shikojmë pak ja dhe tre pikat kufitare, thamë Muriqani, Halifotit dhe Vermoshi. Trevat shqiptare në Republikën e Malit të Zi kemi Fuqini, Vari, Tuzin, Podgoricën, Hotin dhe Grudën, si Krahim, Hoti dhe Gruda, Klava dhe Gucia në Veri dhe Rozhajin. Mirë, pikë kufitare Pullës, pra Pejës, është midis Malit të Zi dhe Republikës së Kosovës. Nga Vari, Fuqini, kemi një nga rregullat të cilat janë ndërtuar gjatë regjimit jugosllav, që lidhin këto si qytete shqiptare me Beogradin. Kalojmë në trevat shqiptare në Greqi. Kemi Podgorinën, Sturin, Grebenanën, Janinën me Konicën, Thesprotin, Sikrain, Prevesën, Artën, pra shtrihen nga gjiri Artës ose gjiri Ambrakis deri në Veri, në Follori, pjesën kufitare me Shqipëri. Pikat kufitare thamë që kemi Kavshlicën, Treurat, Kakavien dhe Qakbotën. Nga Igumenica është ndërtuar një nga rrugët kryesore Igumenicë, Janin, Selanik. Lidhur me reliefin, trevat shqiptare në Malin e Zi. Si shikojmë, në pjesën veriore kemi relief malor, kurse në Gorë kemi fusha, por edhe zona dhe fusha bregdetare. Klava dhe Gucia, Rozhaja, Malet e Shlepit, Alpet shqiptare, Gruda, Hoti dhe Gruda si Krahim, Krahim është Malësia Madhe, Tuzi, që në antikitet njihej me Pulthi, Tivari, Fuqini, por kemi dhe zona malore dhe fushore si Kraja, Anamalit. Ligjeni i Shkodrës, në pjesën e tij i takon Malit të Zi. Në pjesën veriore kemi gjirin e Kotorit. Lumi kryesor në këto treva është Moraça, i cili merr ujëra dhe nga Alpet shqiptare me anë të lumit Cem. Cemi uron nga Alpet shqiptare deri në Moraç dhe në pas në ligjerin e Shkodrës. Dhe këto ujëra nëpërmjet lumit të Punës derdhen në tetin Adriatik. Pra qytetet kryesore, Fuqini, Tivari, Gorica, Klava dhe Gucia, Rozhaja, Hoti dhe Gruda si Krahim. Lidhur me ndërtimin gjeologjik, bëhet nga shkëmbim sedimentar që janë greqëror dhe ranor në pritje të cilët janë të periudhës së mesozone. Kurse në Greqi vazhdon pak a shumë i njëjti ndërtim gjeologjik me greqëror, por ka një aktivitet sismik pak më të shpeshtë dhe më të fuqishëm se sa në Malin e Zi. Pra greqërorët dominojnë në Greqi, por edhe në Malin e Zi në trevat shqiptare duke shtuar dhe ranor. Të gjithë këta janë shkëmbim sedimentar. Lidhur me klimën, Fuqini është 2700 orë me diell, pra shumë nga rreth 2850 që kemi ne në midis lumenjve në Grudem, lumenjve Sema dhe Pios, pra është relativisht shumë, dhe kjo
ndihmon dhe në ekonominë e tij lidhur me turizmin. Pra 2.000 dollar me tjetër, dhe sa më shumë shkon të periudhë rrezikimi i dollar paksohet dhe të përfundojë për shkak të lartësisë mbi nivelin e detit. Klima është mesatare mesatare, fushore, në zonë kodrinore dhe paramalore dhe malore në pjesën më veriore. Pra, është klimë e kushtëzuar nga katëzimi i relievit. Një nga liqenet kryesore, përveç liqeni i Shkodrës, është liqeni i plavës në veriun e Alpeve, pra në Alpet e në veriun e Alpeve të Shqipërisë në pjesën e Malizi, në cilën derën Pylumej, Lim dhe Luc. Lim dhe Luc, ku gjendet dhe qyteti i plavës. Lidhur me bimësinë, ajo ka veçoritin bimësie mesatare, si tafina, gjineshtra, parina, shërbela, të cilët hyjnë në grupin e makjes. Gështenja, bungu pra të shkoj lartë, fiku, rushi, ulliri, e të tjera. Pra flasim për bimësi natyrore, por dhe të kultivuar. Gjithashtu në pjesën veriore në plavë, në cilë dhe rojaj, kemi përgjithësim të lartë. Lidhur me popullimin, rreth 50.000 shqiptarë banojnë në Malezi, nga 79% të popullisë përgjithshme Malezi, që është relativisht i konsiderueshëm. Dhe shqiptarët banojnë përgjatë kufirin me Shqipërinë. Pra, është ngjyrë. Por, pse kjo përgjithësi nuk është ende më e madhe? Ndërkohë me dim që një pjesë të trojeve janë shpopulluar ose janë asimiluar për shkak të migrimit masiv dhe largimit drejt vendeve të Evropës perëndimore. Lidhur me ekonominë, kemi bujqësinë, turizmin, ekonominë pyjore në këto rajone të malit të Kalojmë tek Republika e Greqisë, troja shqiptare në Republikën e Greqisë. Si shikojmë në harta, gjendet në pjesën lindore të Republikës Shqipërisë, pra ka shumë pjesa në cilën ne kemi vizuar me ngjyrë verdhë në brendësi. Kalojmë tek hapësira e çamërisë, e cila në pjesë të vogël ka Shqipëri dhe pjesë tjetër në Greqi deri në gjirin e aktës në liqenin e Ambrakis. Atëherë, kjo është krejnë e çamërisë në pjesën perëndimore, gjendet deti Jon, sipas fotografike, me gjire shumë si gjiri i Sajadës, kanë Shqipërisë, gjiri i Bumenicës, i Platares, i Pargës, gjiri i Artës e tjerë. Pra në gjiri të Artës gjendet nga qendrat kryesore të Mesjetës dhe Bizantine, i cili është qyteti Nikopolit ose Nikopoja e famshme. Lidhur me fusha, kemi fushën e Kardhiqit, fushën e Lullurit, fushën e Frarit, e Kardhiqit po e kemi këtu, Malsin e Sulit, pra Suliot dhe famshëm në ato luftra që fillonin kundër Faripashtë e Helenës dhe Imperatorisë Osmane. Ja ku kemi edhe territoret e Epirit, që do një pjesë të mirë e dominon Çamaria, por Çamaria nuk është territor ku gjendet të gjitha trojet shqiptare në Greqi, po pjesa kryesisht bregdetare e saj. I thamë të tjerët kryesore parë, edhe krejnë me Sulit. Lidhur me klima ka veçori të klimës mesatare, duke filluar në mesatare fushore pranë Bregdetit dhe duke kaluar në atë malore në lartësi mbi nivelin e detit. Pra territoret shqiptare janë këto, siç ne po shkruajmë në harqin e gjiri i Artës ose i Ambrakis. Liqeni i Kosturit, liqeni i Janinës, gjiret të mëdhenj, si thamë gjiri i Artës e tjerë, ndihmojnë në zbutimin e klimës, por dhe në ekonominë vendase. Lidhur me hidrografinë, kemi numrin e Artës, Lullurit, Buinezi, Kramasi i famshëm, Drinos nga fillesa dhe Biosat në Greqi dhe Aliakmoni, rrymi më i madh verior. Qytetet janë që nga Kosturi dhe Kozani, Grevenaja me Konicën, Shtina, Janina, Filati, Iguanica, Parga, Fanari, Paramithia me Margollicin,
sulli i pjata arta lloj preveza dhe këto janë aktivitetet kryesore. Marrjet e vindit dhe një hapësirë të konsiderueshme në këto drejtore. Ja të preveza ose një kopoja e dikushme e tjetër. Lidhur me bimësinë, tipike mesdhetare, qoftë nga bimësia natyrore, qoftë nga kultivuar, që nga ullishtet, mandarinat, rushi dhe të tjerë. Faktorë që kanë ndikuar në popullimin e kësaj karine, sepse nuk dihet me saktësi se sa është numri i popullsisë shqiptare për shkak të dëbimeve të Republikës Turqisë, por edhe asimilimit të popullsisë afganase, pra dëbime të popullsisë muslimane dhe asimilimit të popullsisë ortodokse, ka ndikuar faktor demografik dhe faktor historiko-shoqëror në popullsinë e kësaj zone. Lidhur me ekonominë, kemi ekonomi bujësore që lidhet kryesisht me ullinë, me ekonomi bujësore, me kultivimin e drithrave të tjerë, por në një veçori e këtyre krahinave është prodhimi në Kosovë i periqeve, kurse Ikumenica dhe territoret e tjera bregdetare shquhet për turizëm bregdetar.